Drejtoria e inspektoratit sot ka ekzekutuar vendimin për rënimin e dy katëve të objektit i cili po ndërtohet në rrugën Pushkatarët, pa leje ndërtimi. Drejtori i inspektoratit Islam Thaçi tregon edhe pse i është dhënë afati 2 mujor palës për vetë rënim të tejkalimit të ndërtimit, ne sot u detyruam të ekzekutojmë tejkalimin e dy katëve. Për në rast të tejkalimit lejes ndërtimit, do të siç keni qenë më herët informuar, pala në fjalë ka bërë tejkalim gjatë ndërtimit të objektit. Diku afër 2 muaj kanë kaluar nga dhënia mundësisë për vetë rënim, tërsa pala është përmbajtur të udhrave, na kena dalë në ekzekutim sot. Ka të kalim 2 etazhësh, 2 katësh. Kjo është të rrë, i ka të kalu lejën e ndërtimore, do të përshka kë tendensës për ku dion për keshë përdërim. Oshtë i pa isë me lejë? Po. Për sa kate? Për katin e përvesës edhe katin e parë. Dhe keni një që me po që ka bërë? Po. Edhe me kanë qenë ma erët informum, do të je kena donë mundësin për vetë rënim, nërsa pala s'ju ka përmbajt kësaj, konform do të reglove ligjore në kena dalë sëtë në gzimë. Me këtë rast ai tha se pas të i kalimit, ky objekt tani e 2 muaj ne i patë më dhënë vetë rënim. Mirë po këtu është të i kaluar leja ndërtimit në aspektin e lejes ndërtimore. Kurse me këtë rast inspektoratët intervenuan sepse pala është ankuar se nuk ka mundur të gjej kompani për rënim, tha drejtori Thaçi. Po, pala është arsyetu se s'un kanë gjetë kompani për kasët cilët të bëjë rënimin. Ka rritë veç pjesën e kulmit të largoj, kjo është e të rënë. Po, jo, do të paralizohet objekti për një kohë caktuar, do të në pjesë si pas vendimit të inspektorit që është përgjegjës për këtë zonë. Do të ndodhë në objekte të tjera që të fletë rëpizene? Po, do të ndodhë për gjitha të objekte që i ku marë mandati tim. Po, s'kam që atë shoj, do të gjdo kush dje përgjësi, rëndë e ligjë për gjithë.